برشن ديتي تدع شورن زنس ياكو بطا كويمي برساري مموامة سوسن بلغزارة صوت غاليان دا ماتماتيكس بر كلاسن الدوت دا ترالي زوي مياسي مسيمورة جين بلادورين پا نيوهور كت مياسي مسيمورة دا تجيني نلي براتوايا دوب تمثل ماتماتيكا دوب فاچه ننتن بديت ريكويتويم چكا اشته إكسي؟ إكسي اشته ني نوماري پا نيوهور يتيلي كاني بليرت تاكتوار Pra, mbajeni në mend. X-i është një numër jo i zbuluar apo i panjohur i cili ka një vlerë të caktuar dhe atë vlerë do ta gjejmë më vonë. Fillimisht do ta bëjmë një problem. Në një fole kishte disa zogj. Më pas erdhën edhe 12 zogj. Kur i numëruan ishin 19 zogj. Sa zogj kishte në fole në fillim? Pra, zgjidhja do tjetë kjo. X plus 12 barazi me 19. X barazi 19 minus 12. X barazi me 7. Pra, në fole, në fillim kishte 7 zoq. Kjo është zgjidhja e problemës. Kishte 7 zoq. Po ashtu kemi edhe një problem tjetër, në dollapin e parë ka 9 libra. Në dollapin tjetër edhe x libra të tjerë. Kur i bëjmë bashk, gjithsej janë 12 libra. Sa libra ishin në dollapin e parë? Dhe me thënë, si që mund të vëreni edhe ju, në dollapin e parë janë 9. Në dollapin e dytë, nuk po edhim sa libra janë, prandaj kemi shënuar me numrin e panjohur x. Kurse, shumën e kemi 12. Zgjidhja do tjetë kjo. 12 minus 9, x-i është e barabart me 3. Pra, në dollapin e dytë ishin 3 libra. Sigurisht i keni hapur libra tashmë dhe në faqen 19, në detyrën e parë, fillimisht do të analizojmë figurën dhe do të formojmë barazimin dhe gjejmë zgjidhjen. Shikoni me kujdes të dashur nxënës. Kemi numrin 22, i cili është mbledhori i parë, plus kemi një numër të panjohur apo x, barazi, shumën e kemi 34. Pra, sa duhet jetë x-i, që kur të mblidhet me numrin 22, të fitojmë numrin 34. Si e gjejmë zgjidhjen? 34 minus 22. X-i është e barabart me 12. Pra, në vend të x-it lartë, kemi numrin 12. Njëjtë vazhdojmë edhe me detyrën tjetër, x plus 18 barazi me 42. Pra, x-i barazi me shumën e kemi 42, minus pjesën tjetër kemi 18, x-i barazi me 24. Kalojmë në detyrën e dytë, ku do të gjejmë bledhorin e panjohur. Detyrën e kemi 38 plus x barazi me 54. Fillimisht, si që shihni edhe ju të dashur nxënës, numri 38 i kanë shtuar dhe 2 dhe kemi arritur tek numri 40. Mandej 40 plus 10 barazi me 50 dhe 50 plus 4 barazi me 54. Me këtë logjik duhet të shkoni edhe ju dhe kur mblidhen të tre mbledhorët, do me thonë në vend të x-it shënojmë numrin 16. Sepse 2 plus 10, 12 plus 4 barazi me 16. Njëjtë veprojmë edhe me detyrën tjetër, 37 plus x barazi me 83, do me thonë x-i barazi me 3, pse 3? Sepse kemi numërin 37 lartë. Kemi fituar 10 e plot, 40. Tash, për të fituar 80, ishtojmë edhe 40 të tjera,
Dhe prap shtojmë edhe 3. Shuma e këtyre 3 mbledhorëve është 46, që do me thënë 37 plus 46 është e barabart me 83. Njëjtë veprohet edhe me detyrën tjetër, 19 plus x barazi me 65. X-i barazi. Fillimisht i shtojmë 1, mande i shtojmë edhe 40, mande i shtojmë edhe 5, dhe kemi fituar shumën e këtyre 3 mbledhorëve 46, që do me thënë në vend të x-it duhet të vendosim numrin 46. Dhe detyrën tjetër do ta përfundoni ju sipas këtij modeli që e përfunduam ne sot. Kjo le të kalojnë. Kalojmë në detyrën e tretë ku duhet të përdorim boshtin numerik për formimin e barazimeve. Shikoni me kujdes boshtin numerik. Këtu janë 8, është e shkruar me ngjyrë të kuqe. Sa janë këtu? Është e shkruar me ngjyrë të kaltër. Do me thonë, 8 plus numri i panjohur x, barazim me shumën e kemi 17. Numri që duhet të vendoset është numri 9. Apo e bëjmë edhe në formë të zbritjes, 17 minus x barazim me 8, ku x-i prapë na del 9. Dhe në detyrën e 4 të dashur në zënës, po shihni një detyrë tjetër. Kemi numrin 78 në qendër, kurse numra tjerë apo mbledhore tjerë që ju duhet i zgjidhni janë anash. Fillimisht do të shohim se si e zgjedhim numrin 23 plus x barazim me 78. X barazim me 78 minus 23. X-in e kemi 55. Mandej, në qoftë se kemi x plus 67 barazim me 78, po shihni se x-in e kemi 11. Në qoftë se kemi x plus 45 barazim me 78, po shihni që x-in e kemi 33 dhe kështu me radhë deri tek detyra tjetër e fundit. Dhe detyra tjetër që do të bëjmë janë ushtrime ku ju do të gjeni x-in apo të panjohurën kur do t'i mbledhni me mbledhorin që është i njohur, do të fitojmë shumën 56. Do me thonë, në të gjitha rastet i keni me mbledhje. 24 plus x barazim me 56. Detyra duhet kryhet në këtë formë, 24 plus x barazim me 56, x i barazim me 56 minus 24, pra x-in e kemi 32. Dhe detyra tjetër të dashur në zënës, 26 plus x barazim me 56. X barazim me 56 minus 26, në vend të x-it pra duhet të shkruajmë numrin 30. Në zënës të dashur, besoj se tashmë e keni kuptuar se si e gjejmë mbledhorin e panjohur. Unë ju sugjeroj dhe ju lutem të bëni sa më shumë ushtrime në mënyrë që të kuptoni sa më mirë. Kaq ishte për sot, deri në takimin e radhës, mirë po.